Po ndiqni podcastin, miqësisht e Lida, episodi 44. Miq, një pyetje të shkurtër. Mendoni që është për shkak të pemëve të mbjella, të cilat tërheqin shiun, apo është për shkak që shiu po bën që pemët në Tiranë të duken kaq bukur? Ishte një ide duke parë nga jashtë dritares, shumë bukur koha në Tiranë, shumë bukur. Në këtë episod do të flasim për disa nga shkaqet më kryesore, në cilat çojnë të rinjt shqiptar që mendojnë që nuk mund t'ja dalin dot në Shqipëri, që nuk mund t'ja dalin dot që të marrin dhe të bëjnë investime afatgjata, dhe kemi marrë më shumë dhe jemi lidhur kryesisht me temën e shtëpive me qira apo shtëpive të cilat janë blerë me një kredi bankare. Por ata që duan të shikojnë gjetjet e plota të pyetësorit dhe nuk e keni ndjekur, ju lutem shkoni në www.emiviztc.com/episodi 43. Dhe atë që do të gjeni aty është kryesisht shifra të cilat kanë të bëjnë për shembull me 43.1% e të rinjve të intervistuar paguajnë 200 euro në muaj në Shqipëri për shtëpinë me qira. Në një kohë kur rroga bazë minimale është po aty, në ato shifra, e gjithë rroga. 52.3% e tyre banojnë akoma me prindrit ose me familjar deri në moshën, ne kemi të intervistuar që janë deri në moshën 50 vjeçare, për shkak se nuk ju del rroga mujore. 16% ndajnë një apartament me shokë dhe me shoqe dhe vetëm 9.3% jetojnë vetëm, dhe nga këta 4.6% jetojnë jashtë Shqipërisë. Aty mund të gjeni prapë që 9.3% kanë marrë kredi dhe po investojnë drejt shtëpisë së tyre. Gati 55%, 54.5% e shohin marrjen e kredisë si mençuri, ndërkohë që 81.4% e shohin këtë alternativë shumë të pëlqyeshme, por 8% prej tyre mendojnë që është një torturë ose një çmenduri. Sigurisht nëse do të kërkonin për arsye, dhe ne thamë që do të flasim me specialistë të fushës për këtë gjë, menjëherë do fillojmë të rendisim faktorë të jashtëm, faktorë shumë të rëndësishëm. Dhe po sjell këtu në fakt një formulim shumë të goditur nga një koment në faqen time në Facebook, në faqen e Lida Motro, pasi publikuam episodin 43. Eni shkruan: "Përshëndetje Lida, komplimente për podcast dhe informacionet që ndam. Unë nuk kam pasur mundësi të plotësoj pyetësorin, po bëj një koment për këtë postim. Ka shumë faktorë për arsye që shtyn njerëzit të blejnë apo të rinë me qira. Ka mjaft sondazhe që tregojnë se rinia kërkon të emigrojë dhe faktorët që i bëjnë ata të kërkojnë të largohen nga Shqipëria shkojnë në të njëjtin kah me mungesën e interesit për të blerë një shtëpi. Mungesa e sigurisë financiare pengon të rinjt fillimisht, por dhe bankat për dhënë kredi për shtëpi. Pastaj renditen kushtet e bankave, informaliteti, të ardhurat e deklaruara janë më të ulta, gjetja e një garantori, sigurimi 30 deri në 35% të vlerës së apartamentit, kur banka jep vetëm 65-70% të vlerës, çmimet e larta të apartamenteve të tjera. Përveç pengesave, ka dhe raste pozitive. Unë po ju tregoj atë të një shoku tim. Ai ka një apartament me qira në një zonë që ai gjykon të mirë. Aty ka kopshten e fëmijëve dhe afër shtëpisë së prindërve dhe ka dhe një qiratë të përballueshme, që është 22.000 lekë të reja në muaj. Për vitesh ka menduar të blejë një shtëpi dhe para 3 muajsh bleu një apartament me kredi në një prej zonave ku interesonte. Ka 2 muaj që apartamentin e ri ka dhënë me qira, 300 euro, me të cilat paguan kredin dhe një pjesë qiras ku jeton vetë. Duke parë gjërat në një prizëm të ndryshëm, ai ka mbuluar koston e kredisë dhe ulur njëkohësisht shpenzimin e qiras. Unë mendoj se nuk mund ta rripja më mirë një pamje se çfarë ndodh sot dhe cilat janë arsyet pse njerëzit në fakt zgjedhin të bëjnë një zgjedhje apo tjetrën. E parë që nga fillim do doja të thosha, ne nuk kemi këtu për të dhënë mendje për askënd, por thjesht do të sillim mendime të ndryshme me idenë për të ndihmuar një vendimmarrje të mirë edukuar për të rinjt të cilët mendojnë që marrja e shtëpisë me qira ose marrja e kredit për të bërë një shtëpi është ajo që ata duan të diskutojnë. Ndërkohë që mendoj që është shumë e rëndësishme të shohim faktorët e jashtëm dhe për këto ne do të flasim me specialistë të fushës, do flasim me përfaqësues të cilët punojnë vinë nga sistemi bankar, me persona të tjerë të cilët vinë nga tregu i shitjes së apartamenteve. Ajo që unë do doja të shikoja sot është së pari të shikojmë nga faktorët e brendshëm. Nga se na vjen e gjithë kjo gjendje që në fakt është vetëm 1% shumë e vogël të rinjve të cilët ja dalin sot që të jenë marrë shtëpinë e tyre duke investuar lekët e tyre. Drejtimi i cili të gjithë ne, siç doli dhe nga pyetësori, na duhet i mençur që është alternativa më e mirë e zgjedhur, që të kesh mundësi që ato lekë që harxhon në përbanesë në çdo muaj të kesh mundësi që të kesh të investuar në diçka e cila është për të ardhmen tënde. Do doja të shikonim 2 faktorë të brendshëm, të cilët vijnë nga kultura jon, dhe e para do të ishte ajo që ka të bëjë me prindërimin dhe lekun, dhe kultura e përgjithshme e shoqërisë dhe leku ose paraja. Nëse do vim tek prindërimi, pjesa që do doja të ndaja sot është sa dhe si jemi ne si prindër, personat që nxisin fëmijët tanë që në momentin që fillojnë të prodhojnë lek,
që në momentin që fillojnë të paguhen për punën që ata bëjnë, fillojnë të mendojnë në jetëgjatësi për përdorimin e lekëve të tyre. Dhe këtu nuk ka të bëjë as pak se sa është shifra. Ideja është, a jemi ne prindër që vëmë pyetjet e duhura përpara tyre? A jemi ne prindër që u tregojmë që këto lekë që ata përdorin shpeshherë janë një shkak i mirë që ata të fillojnë të mendojnë më seriozisht për të ardhmen e tyre, ka si shkak sepse shpeshherë kur fillojmë të flasim për plane afatgjata, sidomos kur flasim për planet afatgjata në karrierë, një nga arsyet njerëzit shpesh nxjerrin për ndryshimin e karrierës së tyre është mos pasja e aq lekëve sa duhet që të arrijnë të bëjnë stilin e jetesës që ata duan. Dhe gjithmonë lidhemi me idenë që ky është një nga shkaqet pse të rinjt emigrojnë. Çfarë lidhje ka prindërimi? Prindërimi ka lidhje në pjesën që si për çdo gjë tjetër ne duhet të jemi të aftë që të kemi mundësi të tregojmë fëmijëve tan vlerën që ka mirë planifikimi i financave personale, ku ndërkohë edhe një ndarje kryesore të ardhurave me qëllim që të mbushen detyrimet kryesore të këtyre të rinjve. Më qëllon shpesh ta them këtë gjë me klientët e mi. Kur personi që është support person, që është personi mbështetës, ati që merr trajnimin, shpeshherë zgjidhet nga të rinj që të jetë prindi, ai që unë shikoj është që në takimin e parë që ne flasim ata thonë, unë nuk i marr asnjë lek. Çdo lek që merr ta bëj vetë, marr të mësoj vetë se si t'ia dal. Marr vetë i përdor, nuk i duam asnjë gjë tek ne mund të rrim, mund të haj, mund të pi, ne i bëjmë larje, shprarje, ne i japim ushqimin, ne i vim para mbrapa, por ne duam që ky person të ketë mundësi që të jetë i aftë më mbrapa kur të fejohet, kur të martohet. Në fakt, pjesa që unë ndaj me ta dhe këtë doja të ndaj me ju sot është që këtu fillon kur ne kemi filluar të keq mësojmë fëmijët tanë dhe qoftë vajzë, qoftë djalë, ne sapo i kemi dhënë një model i cili nuk është modeli i duhur, nuk është modeli që duhet që ai kur të vejë më mbrapa të filloj familjen e vet, të marrë dhe të shikoj që është okay që ti të marrësh shikosh për veten tënde, për gjërat e tua, si t'ia dalësh vetëm, ndërkohë që ajo që ne duhet të mësojmë, unë mendoj, është të ulurit dhe me laps në dorë duhet bërë një planifikim i saktë i të ardhurave, qoftë edhe nëse është rroga e parë, dhe shumica e prindërve nga dashamirësia, nga dashuria, nga kjo kultura jonë që ne kemi që duam të japim gjithçka për fëmijët tanë, ne harrojmë që shpeshherë ju japim mësimin e gabuar. I kemi dhënë mësimin e gabuar që po mund të marrësh lekët e tua dhe nëse sulesh me laps në dorë siç nga dalëm ne si prindër, ti mund t'ia dalësh më mirë. Dhe që këtu i kemi dhënë një mësim që unë mendoj është shumë dëmtues. Çdo të thotë ulesh me laps në dorë. Ulesh me laps në dorë do të thuash, okay, sa janë të ardhurat e tua? Dhe le të fillojmë të shikojmë shumë thjesht. Të ardhurat e tua janë kaq, dhe le të shikojmë sa janë shpenzimet e tua. Dhe le të fillojmë që nga shpenzimi kur janë duke jetuar me ne, shpenzimi për banesën. Cilat janë gjërat që duhet të paguash, nëse do të jesh do të jetosh vetëm, dhe nëse ti ke mundësi që nuk do t'i paguash sot tek unë duhet të sigurojmë që ti këto lekë po i heq një anë. E para, e dyta, a je duke përdorur lekë të cilat në fakt nuk janë duke të përmbushur ty nevojat, por janë thjesht sepse plotësojnë disa dëshira, disa kërkesa që ti shikon që shpeshherë nxiten nga shoqëria? Ky është momenti kur ne duhet të flasim me fëmijët dhe në një farë mënyrë të vëmë kusht për sa kohë ti jeton me ne. Dhe ju shikoni që shumica e të rinjve në Shqipëri jetojnë me prindrit ose me familjar, ky është momenti që ne ndihmojmë duke i mësuar që po, edhe nëse do jetosh këtu, kjo pjesë e lekëve duhet hiqet më një anë. Një pjesë tjetër shumë e rëndësishme që unë mendoj që duhet edukuar në prindërimin tonë për sa i takon përdorimit të lekut, është çfarë japim mbrapsh. Dhe të dhënit mbrapsh fillon që nga familja. Kur dikush fillon dhe është në punë, ajo që unë kuptoj shpeshherë janë dy ekstreme. Është një ekstrem që fëmijët si thonë të gjitha lekët brenda, mbaj mblidhi atje, dhe është ekstremi tjetër që fëmia apo i riu i përdor të gjithë lekët dhe nuk ka asnjë lek që hiqet me një anë. Në të dy rastet, gjëja që munguar në një stil jetese të gabuar për vete dhe fokusi mbi veten tënde është diçka e cila nuk të ndihmon në plotësimin edhe të nevojave të tua, por edhe në plotësimin tënd si njeri, kur ne fillojmë të japim mbrapsh. Dhe është e detyruar, nëse ne duam që fëmijët tanë të bëhen të aftë për të ndihmuar, kjo do të jetë pjesa kur ata do të ndihen më të plotësuar në veten e tyre. Nuk ka rëndësi shifra sa do ndihmojnë, por ata duhen ndihmuar që të ndihmojnë komunitetin e tyre. Zakonisht mund të fillohet me 1/10, atë që quhet tithing. Dhe kjo është shumë mirë që të jepet, gjithë logjika është që ne të mësojmë fëmijët tanë që të kenë mundësi të japin mbrapsh, të fillojnë të japin mbrapsh. Po dhe nëse rroga është shumë e vogël, nuk ka rëndësi shifra. Duhet të jetë një shifër që personi, fëmia dhe i riu të fillojë të kuptojë që ka
të detyruar është një gjë e mirë, sepse duke e bërë në fillim si detyrim, ne jemi duke i dhënë kulturën që kjo është një gjë e shkëlqyer dhe me këtë jemi duke i dhënë një mësim dhe në fund të ditës jemi duke i dhënë atë plotësinë që ndjen njeriu kur jetë mbrapsht në shoqëri. Unë mendoj se në prindërim kjo është shumë e rëndësishme. Siç thash, dhe më lejoni ta them prap, nuk ka rëndësi shifra, ka rëndësi që njerëzit ta dinë që kur unë do të ulem dhe do shikoj cilat janë të ardhurat e mia, shpenzimi i parë që do të kem është kjo e dhjeta që do të japim. E dyta është hequrit lekut më njanë dhe nëse ti si familje nuk do që ti marrësh lekun fëmijës që të investojnë në shtëpinë aty ku ri, pjesa e banimit, automatikisht ky person nëse nuk i heq këtë lek më njanë, nëse nuk fillon të kursej, këto lek dhe kur do dali veç, ai nuk do t'i heq. Ai nuk i mendon që i ka një detyrim që do t'i japi për banimin e vet. Kështu që unë besoj që nëse ka diçka që ne do t'i mësojmë njëri tjetrit është ndryshimi i kësaj kulture në përdorimin e lekëve. Dhe është e gjitha që ka të bëjë me prindërimin, shumica e të rinjve janë që banojnë me ne në familjet tona. Domethënë nuk janë përveç atyre 9.3 që jetojnë veç, dhe nga këta janë rreth 4.6 apo 5% që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe që janë të detyruar të jetojnë vetëm. Ajo që do doja të ritheksoja këtë radhë është shumë mirë që ne të shikojmë faktorët e brendshëm. Çfarë sjell që një njerëz apo e re gjendet totalisht i papërgatitur kur del në tregun e punës që të mirë përdor financat e veta për një planifikim afatgjatë të financave të tij. Sigurisht që kjo është mirë për këtë person, por kjo është mirë për gjithë shoqërinë. Duke shpresuar që të kem lënë disa miza në kokë, disa të prindërve apo të rinjve, thjesht theksimi që do bëja është që në momentin që vinë të ardhurat, duhet të ketë një planifikim të tyre, dhe ky planifikim duhet të fillojë me dhënien së pari, dhënien të 10% që thoshe që është që fillon pak të ndërtohet si kulturë, heqjen më njanë të një kursimi që do të ishte edhe kur banojnë me ne fëmijët, do ta heqin më njanë që ta kenë për banesë. Dhe pjesa tjetër pastaj duhet nisur nga çfarë nevojash janë, jo çfarë dëshirash janë, dhe as mos të nxitem nga çfarë është kërkesa rreth rrotull për telefonën e fundit apo për veshjet e fundit apo për diçka tjetër. E di shumë mirë që duke thënë këto dikush do të thotë, po mirë, çfarë ndodh kur roga është kaq e ulët sa unë nuk mendoj që e ndihmon apo të riun që jeton në shtëpi me mua. Miq, pres idetë tuaja që janë të ndryshme. Le të ndajmë dhe le të mësojmë nga njëri tjetri. Duke uruar gjithë të mirat, miqësisht Elida.